Pesë të mirë. Nuk kemi kthim pas në asnjë nga kapitujt dhe patjetër më zon. Kjo është pikërisht arsyeja pse ne kërkojmë të avancojmë sa më parë në hapjen e të gjithë grup kapitujve. Ne vet, dhe nuk po them ne vet si qeveri, po ne si majorant, si njerëz me logjik e dim shumë mirë që nuk jemi gati të hymë nesër. Dhe prandaj po kërkojmë monitorim shtesë. Prandaj po kërkojmë të ulemi tryeza më tepër se ato 777 takimet që janë bërë nga grupet e ndryshme negociatore për të gjithë sektorët pastaj në çdo grup kapitull dhe kapitull specifik. Prandaj po kërkojmë të avancojmë dhe të hapim grup kapitullin e dytë, atë të politikës jashtme në muajin dhjetor dhe hapjen sa më të shpejtë të gjithëve. Prandaj kemi vënë një objektiv të jetë ambicios që është të jemi ne gati deri në vitin 2027. Dhe pastaj, prandaj kemi vendosur edhe një afat tjetër 2030-ën për antarësimin. Këto nuk varen të gjitha nga ne. Por ne jemi të gatshëm. Synoni dhe dy mandate njëri pas tjetrit. Ne synojmë të jemi gati për atë që është ambicia e shqiptarëve, përndryshe për çfarë duam politik, çfarë duam në jetë publike. Vetëm pushtetin mendoni ju? Ka shumë nga ne, edhe në grupin parlamentar, edhe në qeveri, edhe në institucione publike, të cilët mund të kenë një jetë aty jashtë. Dhe gjithë ky prezumimi i baltës dhe i të zezës që i duhet hedhur çdo iniciative dhe nisme, nuk është real. Njerëzit në këtë vënd, nuk jetojnë në këtë vënd vetëm sepse kanë një shpres të kapi një copë karrige, apo në rastin opozites të adjegin atë karrige para shkallëve të parlamentit. Po flasim për diçka që është thelbësore, që ka lidhje me fëmijët tanë, që jetojnë në këtë vënd, që shkojnë në shkolla këtu, po jo pra tani se ky paragjykimi që bëhet automatik, jo paragjykimi në mënyrë të dëmshme, paragjykojmë, sepse përgjithësimi, po aq sa thjeshtësimi, janë dy problematika që janë një shkëputje e ndërlidhjes që ne kemi me qytetarët. Në qoftë se unë do i them që duhet hequr X-i apo Y-i nga opozita apo nga majoranca asaj kohe që ne të bëjmë përpara, jo. Ne jemi marrë gjithmonë me fenomenin dhe vazhdojmë të merremi me fenomenin. Dhe fenomeni është që pa tjetër protestusit kanë të drejtat e tyre 100 mijë herë më tepër se që kemi pasur në opozitë. Jeni e rëmë të mbajtur mandat. Pa tjetër që opozita ka qindra herë më tepër, atëherë nxirëshin njerëz nga salla, mo zotri. Dhe ju e mbani mend se si përjashtoheshin deputetët se i thanë një fjalë. I thanë një fjalë një herë kryeministrit. Ministri për marrëdhënie me parlamentin Taulant Balla. I tha, "Je në vete apo si je në vete?" Kryeministri asaj kohe po e ofendonte nga familja në qofë se e mbani mënd, dhe jam i bindur që e mbani mënd. Dhe ju kërkua nga kryetarja e parlamentit të anëzirin për zhelesh atë bagabond për një fjalë që i tha a je në të apo jo. Dhe kjo ishte demokracia që atëhere pas kemi penguar ne se do na kishte bërë antar të bashkimit e Europian. Demokracia e 2011-ës e 21 janarit, kur u vran, demokracia e Gërdecit, tani ju lutem. Mirë, s'ka nisë nga zero gjithçka këtu. Duhet të kuptojmë një gjë dhe për këtë dhe do ta mbyll që t'ju jap mundësinë të kundërtakoni patjetër, por ne duhet jemi shumë koshent për një gjë. E para që nuk ka një shkop magjik apo një plumb të argjend. Pra që ky ishte rasti që e theu dhe ky ishte rasti që e rregulloi. Se nëse merremi me këtë, atëherë duhet merremi patjetër me 97-ën, ku Shqipëria ishte ndër të parat vende në listën e rrugës për në bashkimin e Europian, si pasoj e ambicjes dhe pro-europianizmit të shqiptarve. Dhe ndodhi ajo që ndodhi me skandalin e piramidave dhe pastaj vajtëm nga vagoni partë të ki fundit. Por ama, për qënë serios me veten dhe me qytetarët që në ndjekin edhe këtu të kju, sepse di që është në televizion jashtëzakonisht shumë ndjekur, duke patur edhe komunikimin me banorët e zonës që përfaqësoi në parlament të cilët komunikojnë, por edhe për ata ne nuk duhet t'i thjeshtësojmë gjërat dhe themi shiko, po t'i iki ky dhe t'merrim me emrat veçëm, apo kjo do jetë çdo gjë në rregull, jo. Kto janë